pushtet. Ata duan pushtet, pushtet. Pse Albin Kurti nuk e njehe, nuk e dënë Kosovën. Ju se dashkeni Kosovën? Quja popullin e Kosovës. Ta du ta kjetë të letë me Zotin Rama. Serbia presupozohet të merrte komunat banuara me serb në zemër të Kosovës, të prekte Mitrovicën, Trepçën. Shkëmbimi i territoreve do bënte të mundshme që çështja shqiptar-serb, Serbi-Kosovë të zgjidhet për gjithmonë. Profesor Qosja, mirë se ju gjetëm sot në Prishtinë. Hera e dytë, eksaktësisht pas një viti që na mikprisni, herën e kaluar ishim në ambientin e ngrohtë të bibliotekës në shtëpinë tuaj, sot në Institutin Alpinologjik, një tjetër institut që shënjon një pjesë rëndësishme të karrierës edhe jetës tuaj akademike. Faleminderit, kënaqësi dhe privilegj gjithmonë mikpritja juaj e ngrohtë. Mirë se keni ardhur, edhe unë kam kënaqësi që ju shoh për herë të dytë në bisedë, herën e parë në shtëpinë time. Po sot në Institutin Alpinologjik që po ashtu është një si shtëpia ime, punoj këtu ka afër 50 vjet. Më lejoni që këto minuta të vyera të kësaj bisede t'i nis me një urim, me të mira, me urimin për qeverisjen e re të Kosovës. Faleminderit. Besoj ky falënderim shqiptohet prej shumë qytetarëve të Kosovës dhe jo vetëm të Kosovës, po shqiptarëve në përgjithësi, ku do që ofshin ata. Falënderimi ju takon pa diskutime dhe juve për kontributin e vyer dhe të vazhdueshëm në gjithë këto vite. Ju kam ndjekur në kohën kur negociatat në këto 4 muaj të fundit po bëheshin vështira. Shpesh dukeshin si tekat palve, të dyat palve të politikës të cilat po tentonin të kishin një koalicion. Në një moment saktuar ju e cilësuat fatkeqësi politike. Megjithatë, një marrëveshje e donit. Sot ne e kemi dhe ndodhi ashtu siç e parashikuat ju. Në datë 3 shkurt, hamullia mbaroi. Ne kishim qeverisin e re të Kosovës. A është fatmirë sot Kosova? Unë mendoj se po. Kjo, kur them po, nuk do të thotë se s'do të ketë probleme. Por në Kosovë, qeverisin e Kosovës, tani ka ardhë një breziri. Këtu, kur them breziri, mendoj në radhë të parë për vetëvendosjen. Janë djeme, vajza, më të rritë në Kosovë. Është kjo një parti cilësisht e veçantë. E veçantë me përberjen, do me thonë me djemte, gratë që e përben që janë më të rrisë se antartë e partive të tjera. E dytë është e veçantë me programin e saj. E treta është e veçantë me qëllimet e saj. Me qëllimet e saj. Çka dënë të rria jo në Kosovë. Dhe është e veçantë me shpresën që ka zgjuar të opinioni i Kosovës në përgjithësi. Më përmendët qëllimet edhe programin, që në momentin kur ishte parashikuar që vetëvendosja mund të bëjë bashkë me Lidhjen Demokratike të Kosovës, ju thoshit në fakt se programet dhe strukturat ku ato mbështeten janë pothuajse krejtësisht të ndryshme. Megjithatë e suportuat edhe donit një marrëveshje mes këtyre dy forcave. Të bën përshtypje një paralele që ju kishit ngritur me koalicionin antifashist, madje e quanit treshja e dyshes tonë. Kush ishte pala e tretë që ishte në hije dhe çfarë peshe kishte në këto 4 muaj? Tashti, mua me bë, si që thate dhe vetë, u zgjatë shumë formimi i qeverisë, formimi i institucioneve pas zgjidhjeve, gjatë shumë. Dhe mua më kujtua treshja e madhe që vendosi fatin e planetit pas luftës së dytë të botërore. Takoheshin lehtë, u takuan Teheran, u takuan Maqedonjë, u takuan Potsdam, pa problemet veçantat që do shqetësonin botën. Kurse të ne, shqiptarët, partitë shqiptare, s'po mund merreshin vesh, kem bërë shumë përshtypje. Po, me gjitha të jo, edhe unë, me gjithë se kom pas rezerva në vazhdimësin dhe i politikës e Lidhjes Demokratike të Kosovës, prej se është formuar, po thuj, unë me gjitha të e quajta të nevojshme se, edhe pse dy parti me programe, me jetëshkrime politike të ndryshme, me programe të ndryshme, është mirë në interesin e Kosovës të kryojnë aliancën
edhe të krijojnë qeverinë. Ashtu ndodhi dhe natyrisht më merr mirë që ndodhi ashtu si shumë të tjerëve. Zotëqosja, duke teksa ju lexoja në analiza dhe reagime që kishit, sikur e shinit pengesën për finalizimin e një kompromisi me spalve tek një force tretë rënduese e cila kishte influencë. Kush ishte pengesa? Tashti, unë them se këta që mbeten në pozitë, mbeten pa pushtet, ishin prej se mori fund lufta në Kosovë, ishin në pushtet. Herë njëra prej partive të krijuara prej pjesëtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, herë partia tjetër, herë Lidhja Demokratike e Kosovës, ishin në pushtet. Vetëm vetëvendosja s'ishte në pushtet asnjëherë. Pala tretë e kësaj treshesh zonë ishin këta. Pra politika e vjetër. Këta, politika e vjetër, pjesëtarët e politikës e vjetër, udhëhesit e partive që ishin në pushtet. Kjo ishte pala e tretë që për mendimin tim bënte veprime të dukshme e të padukshme, të maskuara dhe të çmaskuara për të penguar krimin e qeverisë së re të Kosovës dhe për të penguar ndryshimet që u bën. Megjithatë, peripecitë e para kaluan, erdhëm tek seanca e treshkurtit, ajo që po prisnin gjithë në fakt për rreth 4 muaj çdo ditë. Duket sikur edhe opinioni publiku çlirua, po frymonte lirshëm. Kishim numrat, karriget, tashmë deputetët, ministritë e parashikuara dhe pam zotin Kurti në foltore, përfundimisht me petkun e kryeministrit. Në fakt, pas shumë kohësh, diskuri i tij publik bën përshtypje gjithmonë, ashtu ndodhi edhe këtë herë, impresionoi edhe në këtë seans, po përdorej fjala pushtet dhe popull shumë pranë njëra tjetrës, bashk, pushteti popullit. Të gjithëve u bëri përshtypje. Juve si u tingëlloi zoti Kurti atë ditë? Thashti, ajo mbledhje treshkurtit, për mendimin tim është një mbledhje që do shënohet në histori. Do shënohet për shpresën që zgjati fitoria e këtyre që përëntuan ndryshime dhe do bëjnë ndryshime, dhe do shënohet reagimi i këtyre që humbën pushtetin. Kishim shpresën që solli qeveria që u kriju në krye me Albin Kurtin, dhe kishim dëshpërimin që shkaktuan këta me diskutimin e tyre. E them se fjalimi i Albin Kurtit për mendimin tim sa do e cilësuan si të gjatë, ishte një fjalim antologjik. Në atë fjalim, a i foli se çka duhet të bëhet në Kosovë, çka duhet të bëjë qeveria e re në Kosovë, por duke të reguar se çka duhet të bëjnë ata në Kosovë, e të reguar gjendjen reale të Kosovës. Qysh është gjendja reale e Kosovës? E ajo gjendja reale, e përgjithshme, me paka më shumë, për numrin më të madhë të qytetarëve është dëshpëruese. Ishte dhe është dëshpëruese. Qeveria e re, fjale e Albin Kurtit, premtoj se do i beja të ndryshimet që do i menjanoj, do i shliroj Kosovën për gjitha atyre të këqijave që e kanë sunduar sot. Këto që ndronë rënsia këti fjalimi, të rëgoj që ka do bëhet dhe të rëgoj që shënë është gjendja. I kishte dy faqe të jashtëzakonshme ai fjalim antologjik për mendimin tim. Dhe ishte ona tjetër, diskutimi. Për herë të parë, unë e kuptoj kritikën, jam vetë kritik, tërë jetën e kom kaluar duke kritikuar të këqijat, në krimtari të këqijat në shoqëri. Herë mendoj shumë në herës me drejtë, ndonjëherë edhe pa të drejtë, por aty nuk dëgjova kritikë si konceptuat kritika në botë, në Evropë, si fërkim, mos pajtim mendimesh që sillin fryte, çojnë përpara. Ishte një diskutim agresiv, thëmë unë, shumë agresiv, i papritur. Dhe të shtoj një mendim, për herë të parë, dolën diskutim, numri madh i grave, çka s'ka ndodhur herat të tjera, me fjalime të shkruara. Është përshtypje e përgjithshme, sa të fjallë atyre u ishin shkruar prej ekipit caktuar, dhe me thonë, dhe ato e lezun aty. Me një fjallë, me keqardhje duhet të thëmë, se vajzë e gra të ngritura, tafta, me përgatitura për detyrin, besimin që ju ka dhenë populli, u keqë përdore në atë diskutim në mbledhin e tre
shkurtit. Zoti Qosja, në fakt ju e nisët këtë pjesë analitike për atë epizod të seancës, megjithatë kjo ishte një pyetje që nuk kisha menduar t'ju akurseja asun sot. Orvatjet, ovacionet rreth fjalës dhe diskurit publik të Zotit Kurti ishin të natyrshme dhe priteshin. Ajo që ishte krejtësisht e paparashikueshme nga seanca e parë e Qeverisë së Re të Kosovës ishte kjo, derdhja e kësaj zemrate dhe këtij mlefi që vinte nga qeverisja e vjetër dhe opozita e re e Kosovës. Pse duaj, pse ishte ai siklet i madh në arenën politike të Kosovës atë ditë? Tashti mund të ketë shpjegime më pak më shumë të ndryshme, po themelorja është kjo. Ju përdoret fjalën qeverisje. Nuk ju përgjigjet atyre fjala qeverisje, atyre ju përgjigjet fjala pushtet. Pushtet. Ata kanë ushtruar pushtet. Ata që ishin, ata duan pushtet, pushtet, duan të sundojnë. Dhe e panë se me fitoren e tashti kësaj qeverie të re, e këtyre të rive me lidhjen demokratike të Kosovës, cila ishte më përpara në pushtet, ata humbin diçka të rëndësishme, i humbin mundësit, lidhjet, burimet, ku kanë përfituar, ku kanë përfituar, ku kanë arritur, të krijojnë çka kanë arritur, dhe të bëhen një numër i tyre, jo i vogël, milioner politik. E pra, ishte pangopje për etapën e mbyllur edhe një mlev dhe ambicje për atë që po vjen? Unë thamë absolutisht, humbin mundësit për të majtur edhe për të shtuar atë që kanë, dhe humbin mundësit për të sunduar. E sa do zgjas kjo, ta shohim. Me gjitha të, po ju perifrazoj dhe juve, me kjo ishte përshtypja që la dhe për opinionin publik. Ato nuk ishin vetëm kritika, interpretoheshin fakt si parashikimet të sardmes, parashikimet të cilat në fakt lidheshin në raportin e Albinit me të keqen, e Albinit me dështimet, kryesisht ishin të lidhura me dialogun me Serbin, madje nëse nuk gaboj shpesh shkonin deri në kërcënime, edhe akuza Albin mos guxo, po perifrazoj disa prej deputetëve të Kosovës në seancën e parë të këtij tre shkurti. A ju duken të arsyeshme, a kishin pesh dhe a mund të kërcënohet një kryeministër i paprovuar më parë në ekzekutiv? Tashti, e prita këtë pyetje juaj. Aty i dëgjuam edhe 2-3 menime, shumë shqetësuese, edhe themune të dëmshme shumë, që nuk shprehin disponimin, mendimin, ndjenjat, qëllimet e popullit Kosovës. E para ishte mendimi se Albin Kurti nuk e njeh dhe nuk e don Kosovën. Pse Albin Kurti nuk e njeh dhe nuk e don Kosovën? Ai është një djalë shumë inteligjent. Dhe ai, me një numër të shokëve të tij, natë partinë e tij, ata, duhet vendosës, vetëm në strukturat politike të Kosovës, din, kush o Konti, kush o Hegeli, kush o Fichte, kush o Descartes, kush o Spinoza, kush o Hume, kush janë Benedetto Croce, kush janë filozof të njohur të Evropës, e din të gjithë, disa për njeri për i tyre dhe ka bërë liber për Hegelin, që s'është e lehtë. Në fakt, kjo është një pikpyetje që a ditë ngritën që gjithë dhe më takon t'ju pyesë edhe juve. A është kjo një mënyrë dashurisë dhe kontributit për Kosovën që në krye të herës, pa nisur tek puna e ekzekutivit? Çka edhe njëherë? Kjo lloj përgatitje e klasës intelektuale që sot ofron Zoti Kurti dhe klasa e tij. Absolutisht, domethënë ata kanë horizonte të gjera. E shikoni, kur janë në gjendje ata të dinë kush është Konti, çka ka thënë Konti. E Konti është filozofi i cili ka pa para 200 vjetësh gati krimin e kombeve të bashkuara. Planetit i nevojitet një qeverie përbashkët, ka thonë Immanuel Konti. Sot është filozofi më i çmuar në planet. Dhe, po ai filozof, e din këta, i kam dëgjuar, thot, ajo që më në fund fiton një jetën shoqërore, është vetdia morale. E shiko, ajo që mungon të në politikën tonë. Pos këti mënimi për Albin Kurtin, që se nje se nje edhe se ndjen në Kosovën, që të regon mjerisht, fatkesisht, atë që Fajkonica e ka quajtur patriotizmi me hallës. Këtë të regon, se ndjen Kosovën Albin Kurti pse ka lindur në Maltëzi, se ndje ju në Kosovën, se kam lindur në Vuthaj, e kuptoni,
kush mund ta mendoj këtë. E kuptoni. E unë do ju them atynet që e thanë këtë fjalë, e të tjerë që e përkrojnë e durë trokitin. Kur unë e kam, unë, po i lejoj vetës të them, kur kam shkruar kundër shovinizmit sërb, malazezë e Macedon, pas demonstratëve të vitit 1981, shumë për e atyre që durë trokitin atë ditë kanë mbajtur shtafetin e Titos. Një nga periudat më delikate të Jugosllavisë dhe Kosovës. Dhe kom shkruar disa vjet i vetmuar. Dhe s'me janë botuar ato shkrime këtu, po më janë botuar në Kroaci dhe në Sloveni, në Zagreb dhe në Ljubljanë. Dhe janë të botuar në librin Populli Ndaluar. Atëherë, kur ata partitë që krijoheshin këtu, kishin programet për një autonomi të Kosovës. Për një autonomi të Kosovës, dhe ato parti regjistroheshin në Beograd, në Ministrinë e Drejtësisë. E unë e quaja popullin e Kosovës, trajtojnë me kushtetutat e Jugoslavisë, Republikane dhe Federative, pakicë komtore quaja popull. E popujt në Jugoslavi kishin drejtën e vetë vendosjes. E unë thoja, ky popull, sa shtë pakicë, po shtë popull edhe për nga numrja, historia, traditat e kulturat, ka të drejtën e vetëvendosjes. E tashti... Ju se dashkëri Kosovën? Po, unë se dashkëm Kosovën, se ndjej kam Kosovën. Për të gritur një paralele në historike dhe në aktualitet edhe me Zotin Kurti sot, kjo ishte një provë, një mënyrë për shprehur dashurin për Kosovën atë dhe unë tuaj, por edhe një kontribut i vyër që aso kohë? Po, sigurisht, po. E Albin Kurti, pas në atë kohë, do më thonë, pas viteve, pas demonstratëve të nishit, viteve të ma vonshme, ishte ma dëmdëmoqin pjesa qytetare civile ushtri shlirimtare të Kosovës, dhe Albin Kurti u mori në burg dhe beri burgje. A mund të quajmë truri intelektuali UÇK-s? Po, atë ona politike, dhe më thonë se UÇK-ja kishte krahën luftarak dhe kishte krahën politik. Ne delegacionet e ndërkomtare, krahu politik, zyra politike UÇK-s në të vërtet, ishte kjo, Adem Demaci, Albin Kurti. Por, delegacionet ndërkomtare që vinin në Kosovë, partin ku isha una atëherë, me të burgosurit politik, që dolen për partive të tjera dhe u bashkuam në një parti, konsiderohem partia politike, dhe më thonë, krahu politik i UÇK-s, dhe si të tilë në shkuam në Rambuje, tri parti, Lidhja Demokratike e Kosovës, Delegacioni Ushtri Shlirimtare të Kosovës dhe partia ku isha unë me të burgosurit politikë. Pra, kontributi është ngjizur shumë herët, edhe sot vlen të konsiderohet. Me gjitha të, duke se predispozita kryesore për të sulmuar ose akuzuar Zotin Kurti që në kryet herës, kur veshi petkun e kryeministrit të ri të Kosovës, ishte ajo që sot cilësohet pa frikë thembra akilit e Zotit Kurti, dialogu me Serbinë. Fakti që do të detyrohet të ullet në tryezën e negociatave, fakti që është zotuar për ta bërë, atë ditë shkoj deri në akuza për tradhti kombëtare për Zotin Kurti. Ju si e shihni, a është kjo dobësia më e madhe Zotit Kurti dhe a do ta pengoj në këtë mision që ka marrë për sipër? Fjala e dytë që shkaktoi shqetësim shumë. Fjala e parë ishte fjala e një kryetari të një partie. Kjo fjala e dytë edhe kjo ishte fjala e një kryetari, një udhëheqës të një partie, një kryetari të një partie tjetër. Tha ata që të bëjnë bisedimet me Serbinë të ketë shumë kujdes se po bëjnë bisedimet që janë interesin e Kosovës, pjestarë të ushtri shlirimtare të Kosovës janë gjallë, pra u kërcënuar. Pra kishte akuz dhe kërcënim. E të ashtu e në them një gjë. Gabimet që janë bërë në bisedimet, unë s'po them dialogu, po them bisedimet, sa të janë bisedime mes Kosovës dhe Shqipëris, mes Prishtines dhe Beogradit, bisedimet që janë bërë, janë dërprej, vazhdojnë, do të vazhdojnë. Kanë marë pjesë këta që ishin në pushtetë. Këta kanë marë pjesë dhe kanë bërë një varë gabimesh. Dhe këta që ishin në pushtet, këta i dhanë Serbisë një bashkësi e komunave sërbe u quajtë, që në të vërtet ishte një republika sërbska e Bosnës në Kosovë. E kene fjallën për Zajednicën? Për Zajednicën. Unë i them Shqipë bashkësi, Zajednica, bashkësi e komunave sërbe, Zajednica komunave sërbe. Dhe gjukata kushtetuese
duke të kushtetuese e Kosovës, i anulloj një varg paragrafesh të kësaj marveshti. Pra gjykata jonë i anulloj e këta e në nëshkruan. E para, këta. A ishte kjo aso kohë një motiv për akus për tradhti kombëtare? Për këta? Për palën e vjetër? Po, po këta me kriteret demokratike, me standarde evropiane, këta do duhet të binin për i pushtetit. Pas si gjykata mori atë vendim që i zhvlerësoj një varg paragrafesh të asoj marveshje. E dyta që bënë këta, e dyta ishte krimi gjykatës kushtetuese, e ndrunë kushtetutën, dhe ishtin deputetet votojnë për krimin e gjykatës speciale, ku do të ndëshkohen, ku do të merën në pyetjen hetime, dhe ku do të dënohen pjestarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, dhe kjo po ndodhë, afër 200 e sa, nuk e di numrin e sakt, janë marrë në hetime deri tani prej prokurorëve të ndërkombëtarë, që këto hetime u janë bërë të mundshme me ndryshimin e kushtetutës sonë për të kriju gjykatën speciale për dënimin e krimeve gjoja të pjestarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës. E shikoni, gabimi dytë që bënë këta, që ishin pushtet, se ishë vetëvendosja, kërkon pushtet, dhe gabimi i tretë, kufiri me malin e zi. Demarkacioni? Demarkacioni me malin e zi. E shikoni, ju dhanë malin e zi, nuk e disa, 8.000, 9.000, më paka, më shumë hektar tokë. Dikur u folë për 11.000, më pas në dolen 8 ose 9, egzaksisht nuk e di më aso, zotë i qosja. E tash, une po ju them një gjë. Atë teritor të Kosovës e një, si në dzëns, dhe si studente kam kaluar edhe në këmpë. Në do është të shkoj gjatë pushimeve verore në vendlindje. Në të kohë, kërë në isha në zënsë, s'kish autobusa, s'kish mjetët transporti, duaj shkuar në këmpë. Dhe ju dha, ju falë molit të zi, një piesë me burime lumesh, me mole, me kulosat baktisë, me pozitë geostrategjike të rëndësishme, jashtë zakonisht të rëndësishme. Jashtë zakonisht të rëndësishme, ju dha. Dhe sot, kur flasin për bisedimet Serbi-Kosovë, dhe kur flasin për shkëmbim të mundshëm teritorëve me Serbisë dhe Kosovës, e harrojnë atë që ka i kanë dhanë këta vetë malit të zi, se përmenin atë, e kanë një mëkatë politike të modhe, një përgjësit modhe politike. Zotë i qosja, pse duhet të mërnin mbi barë mbi shpinën e tyre këtë mëkatë politikë? Kujti duheshin ato metra katrorë atje në kufirën me malin e zi? Po, malin e zi e kanë thonë. E kanë thonë vetë njëri prej udhëheqësve të malit e zi. Kur malazez s'ka pas atje? Dhe kur malazez si kanë shfrytzuar ato territore? Ato janë vija e bjeshkës. E janë pjesa e poshtme që hynë në Kosovë. Kufin të Evropës janë kryesisht, kufin geografik. Dhe kufiri i Kosovës me malin e zi, ka qenë qaj kufin geografik në mojët e bjeshkë zvija, që shkon qafë e djelit, Çakori edhe Kulla. Pra qafë e djelit që afer Shqipëris, kufirit Shqipëris, Çakori edhe Dila. Tani, aj kufi, qafë e djelit, Çakori edhe Kulla, është zbritur, nuk e di sa të ashti, në teritorin e Kosovës. Kur kam e malazezve atys, s'ka jetua, s'ka bënu, në më thonë. Dhe si kanë shfrytzu për Kulosa, për asë gjë tjetër, se malazez të janë largë në onën tjetër. E shikoni, këta ja falin molit e zi. Pse, onë i qeshtje tjetër, pse, për qëfar arsyesh, nuk po hynë atë tematikë. Të njëti nivele rëzikshmërie në mos më shumë ne e kemi me palën serbe. Do më duhet të ndalojme edhe për pak minuta të kapitulli i dialogut me Serbinë. Zoti Kurti, të pak të në retorikën publike, dheri mësot është zotuar se do të tentoj të ketë protagonizëm pa inferioritet me palën serbe, kur nesër të ullet në tryez i detyruar të dialogoj me Serbinë. A besoni se do t'ja dali, sepse si do qoftë, prandaj është qërësuar, si themë Brakirit, përshka këtë presjoni dhe trusnisë të vazhduashme ndërkomtare. Ma dje trusnia ndërkomtare ka pasur kurajon që të filloje të ushtrohet mbi Zotin Kurti që në javën e parë qeverisjes. Unë e themë se tashti këta bisedimet do i bëjnë pa inferioritet. Nuk e pranojnë inferioritetin, edhe s'ka nevoj për inferioritet. Që është e vërteta, politika shqiptare
me gjatë, me disa ndërprerje historike që dihen, ka qenë një politikë servile ndaj të mëdhejve, një politikë servile. Është kjo e kuptueshme në politikën e shumë popujve të vegjel. Por sot nuk kemi nevojë për një politikë servile. E politika servile përsëritet në jetën tonë pa ndërprerje, dhe këtu është përsëritur shumë. Vetëvendosja është paraqitur, ka krijuar një profil të një partie të veçantë që nuk e pranon servilizmin në komunikime politike me askën. Pra, a do t'ja dalit të zhvishet nga kjo sindroma e mungesës e protagonizmit për balë Serbis edhe aktorve të tjerë ndërkomtarë, sepse duke si kur ka pasur gjithmon një kokë të shtypur për Prishtinën zyrtare në momentin kur ulej si aktore e pa barabartë në këto tryeze. Tashti, unë mënoj se këta nuk do të pranojnë pozit inferiore në bisedime në asë një mënyrë, por një gjë me gjithate do të ditur. Problemet e Balkanit, marrëdhëniet me shteteve të Balkanit, konfliktet e tyre që kanë një histori të gjatë, prej Kongresit Berlinit e kënej, në fund i kanë zgjidhur fuqitë e mëdha të Evropës në të kohë. Pas vitit 1919-20 janë inkuadruar edhe shtetet e bashkuara të Amerikës, presidenti i famshëm Wilsoni. Pra, faktor të ndërkombëtar i kanë zgjidhur problemet mes popujve e shteteve të Balkanit, dhe i kanë caktuar kufit e tyre. Kufit e Shqipërisë, me Greqinë, me Malin e Zi, me Serbinë, janë caktuar prej faktorve ndërkombëtarë mirisht, me miratimin e me presionit që ka bërë përkrahjes që i ka dhënë Serbisë, Rusia asaj kohe, kanë pranuar të kufit të bënë këta që janë sot. Të ndaj pjesën jugore Çamrin prej Shqipërisë, të ndaj pjesë të Macedonisë për Shqipërisë, të ndaj Kosovën për Shqipërisë, të ndaj një pjesë të Luginës e Liçenit Shkodrës dhe Luginën e Plavës të Gusinës për Shqipërisë. Teritore, ku shqiptarët ishin, ose popullatë vetme, ose shumicë e madhe shqiptarët si popullësi. E shikoni, u janë dhënë këtyne Serbisë, molit të zi e Greqisë, ashtu ka ndashtë fuqitë e mëdha. Tashti, paka shumë, nuk është ashtu, po fuqit e mëdha duhen të vendosin. Ato e caktuan konferencën e Rambujës, dhe unë them e caktuan, për arsye se e panë, se shqiptarve u është bërë një padrejtësi e madhe, historike, që ka cenuar zhvillimin e përgjithshëm të popullit shqiptar. E shikoni pjesë të populata ku kom lindur unë, Lugina e Plavës e Gusinës, me shekuj, gjithmonë, është furnizuar prej Shkodrës, afër Shkodra, kura vend ku fini o dashtë të vindë të furnizohen këndej, ose në Maltëzi larkë, e shikoni. Tashti, pjesë tjera të populatës që kanë metë këndej kufive, kanë pas lidhjet me qytetet Shqipërisë. Tani ku duhet, kur janë vend ku fitë, ata kanë metë pa kushte furnizimi. E fshati furnizohet për qytetit dikur me gazë, me shiqerë, me krypë, me qka tjetër. Qyteti furnizohet me mish, me prodhimet të fshatit. Këto lidhje, këto mardhanje, fshatë, qyteti janë ndërprejnë ata kufi dhe populli shqiptarë, janë fajtore fuqit e mdha që i kanë coptuar trojet shqiptare, i kanë coptuar dhe kanë ndërprejt prerere lidhjet natyrore, geografike, ekonomike, kulturore të pjesëve të ndryshme të shqiptarë. Por ama më thatë se sot fuqit e mdha, faktori ndërkombëtar, ka një standard edhe qasje të ndryshme. Është vërtet që monitorimi i vazhdueshëm i Kosovës i ka bërë mirë asaj për rimëkëmbjen pas luftës e derit e sovraniteti dhe arritja e pavarësisë ku kontributë të paçmuar kanë edhe forcat ndërkombëtare pa diskutim. Por sot si e shihni? Faktori ndërkombëtar duke ndarë atë në Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimi Evropian, këtë trysni të vazhdueshme, duke nisur nga reciprociteti, taksa për Serbinë e ardhmja, do duhet të respektojnë limitet vijat e kuqe të Kosovës të qeverisjes Kurti nga sot dhe tutje? Unë e dëgjova tani deklaratën e këtij ministrit
amerikan të caktuar për bisedim. I dërguari për ndërmjetësim, zotë Greno. Për ndërmjetësim mes Kosovës dhe Serbis, që tha nuk i pranoj, nuk pranon natyrisht këtë toksën 100%, por nuk pranon edhe këtë konceptin e Albin Kurtit për reciprocitet. Se kom qartë këtë deklaratën dhe, më duket e papranueshme. Si do vendos qeveria, si do vendos qeveria, vendosin qeveria dhe kuvendit, do shojmë. Po deklarata si e tilë, më duk e pa drejtë. Ju si mendoni, vlen taksa në fuqi e vendosur nga Zoti Haradinaj, apo bën punë në raport me Serbin për sensibilizimin e tyre, le ta quajmë edhe reciprociteti i propozuar nga qeveria Kurtit? Tash ne po dëgjojmë se nga opozita, edhe ata që dikur ishin kundër taksës, tani pe përkrahin taksën. Unë po them një gjë, ajo taksë ishte e mirë, por ato shumë prodhimet e Serbisë që vinin në Kosovë prej Serbisë. Serbia është afër, do të kemi gjithmonë afër. Nuk mund të qojmë Serbinë në Australi, asë Serbia Kosovën së mund të qojmë në Indonezitë, të themi. Afër, fqinë jemi, dhe do munduar të bëhen mardhonjet të mira me fqinë, me fqinjet. Ato prodhime që prej Serbia vinin në Kosovë, tani në Kosovë vinë, prej Bulgarie, vinë prej Macedonie, disa prej tyre vinë edhe prej Shqiprie, e kupëni, apo edhe prej do shteteve të tjera. Ato vinë me çmime edhe matë shtrejta. Unë mendoj se koncepti i Albinit për reciprocitet është me i drejtë, me i pranushëm, dhe është mardhënje, koncept në mardhënje të ndërkomtore mes popujve dhe shteteve. Le të kalojmë të një tjetër kapitull i rëndësishëm për interesin e të gjithëve edhe audiencës që në ndjek. Mardhënjet me Shqipërinë, me tokën mëmë. Nga para arsi e deri sot të kryeministri i ri i vendit ka pasur një periudhë fërkimesh mes liderëve edhe politikës në nivel kombëtar për të dyja vendet. Këtë gjë në fakt liderët nuk u përpoqën ta fshihnin as në takimin e parë me zotin Kurti si kryeministër. U duk një lloj panatyrshmërie në sjelljen e tyre si dy lider shqiptar të rajonit. Ju si e shihni të ardhmen e kësaj marrëdhënie? A do ta ndihmojë zoti Kurti rikuperimin e saj dhe a do ta ketë lehtë me zotin Rama? Të shti, këto fërkimet kohë paskoshme, që kanë qenë me të theksuara, nështë edhe pak me të ashpra, Rama Haradinaj, mu me duken të pak kuptuashme, jo vetëm të parësyshme, për dhe të pak kuptuashme dhe qëditëshme. Jonë dy popuj, jonë një popull, dy shtetësat, një popull, me një gjuhë, me një histori, me një traditë, me një kulturë, me një të kaluarë, të rëndë historike, të rëndë në shumë pikëpomje. Ta shti deshti fati, funi shekullit 20 dhe filimi shekullit 21, ishte një kohë, një shansë për shqiptartë. Shansë për shqiptartë, mundësi për shqiptartë, që ta shfrytëzojnë për shumë qka. Po stirash, edhe që t'i afrojnë nga dollë, me menë, mardhënjët e tyre, të cilat do qojnë në një drejtim, në një drejtim dhe në një përfundim, që është bashkimi i Shqipërisë me Kosovën. U bashkuan Gjermonia Perëndimore dhe Gjermonia e Lindjes, u bashkuan. E ishin të ndara prej fuqive të mëdha, për arsye të mëdha politike, luftarake. U bashkuan. Po, një popull i madh. Kur Gjermonia Perëndimore se ka heqë prej kushtetutës bashkimin me Gjermoninë Lindore. Dhe këto fërkime, këto mospajtime, kohë paskohë që kanë edhe njënës në gjyresat e fyrjes, janë të palejushme për mënimin tim. Këto janë kundrështim me orientimin e Albinit. Qëka do bëjë dhe si do gjendet Albinin e këtë situatë, nuk e di. Por unë shpresoj se gjendje do vi duke u përmirësuar. Ju lutëm të a them një gjë. Këtu kemi intelektual, i dhantor të akademisë dhe akademik që kanë shkruar Kosova
Kosova ua ka thyer qafën dy perandorive, perandorisë otomane dhe perandorisë austro-hungarese, do ja thyej edhe Shqipërisë. Dhe është botuar kjo. Dhe është shqiptuar kjo fjali në prani të dy akademikëve të Shqipërisë. Kemi intelektual që menojnë se duhet të krijohet kombi kosovar. Kombi kosovar. Pra, tjenë dy kombi shqiptare. Kombi shqiptar, që Serbia e quajnë Albanci, dhe kombi kosovar, që Serbia i ka quajtë Shqiptari ose Shqiptari kosovar. Ju lutëm, që dhe thotë kjo? Dhe ky kombi Kosovës duhet të ketë gjuhën e vetë, gjuhën e vetë, që nuk është gjuha letrare, komtare e sotme, nuk është gjuha e sotme standarde, po gjuhën e vetë gegnishte. Ju lutëm. Kush jau je patyre këtë të drejtë? Kush janë ata që të predikojnë ide të tila, mendime të tila? Çka përfaqësojnë ata që të japin vetës të drejtë, të marrin guximin, të flasin ashtu? Shtrejnë në këtë pytje. Populli shqiptar është ndarë me dhunë në vitin 1912-13 dhe për 100 vjetë. Jo në mosh burgjet e Serbisë, të Greqisë, me shqiptarë që kanë ndru bashkimin me Shqipërinë, me shtetin Ame kanë quajtë, shteti Ame Shqipëria. Tashti kanë dalë shqiptarë që i predikojnë këte, dhe cënojnë kohezionin. Kohezionit i themë Shqipi, themi lidhje, lidhje shpirtërore, morale, politike, kulturore, e tjera, e tjera, i cënojnë kohezionin shoqërorë dhe kohezionin komtarë me sjelljet e veta. Historikisht, po të shikojmë punën, Shqipëria dhe Kosova do bashkohen. Dhe do bashkohen, se bashkimi është më së pari në interesin e shqiptarëve. Kushtet gjeografike të Shqipërisë, kushtet gjeografike të Kosovës, përplotësohen natyrshëm. Kemi bregdetin, kemi kontinentin këne, dhe përplotësohen për të mirë të banorëve. A i përplotësim e ngritë cilësin e jetës tyre dhe tjetër. Unë mënoj, shtetet e Balkanit, kur ta kuptojnë këtë punë, do pajtohen me këtë bashkim. Në bashkimin e Evropës, ta shkëtëtan të flasin, do të himë se dy shtetet pavarura mirë. Por shtetet e Evropës do shohen, se me mire kanë me një shtetë shqiptarë, se me dy shtetet shqiptarë në bashkimin e Evropën. Edhe këta fëqinjët tonë, shqiptarët, dy shtete në bashkimin evropian. E këta nga një shtetë, po ma mire, ma letë është me një shtetë shqiptarë. Janë dy pole për të luftuar në të njëjtën anë. Me gjithatë, duket se keni besim në prirjet dhe parimet e Zotit Kurti. A besoni që do t'jap kontribut të vlefshëm në këtë drejtim? Në bashkimin kombëtar, sepse kjo ka qenë një prej lejtmotiveve që i ka dhënë edhe më shumë kredite politike Zotit Kurti, edhe në kohën kur ishte thjesht një aktivist në rrugë. Unë mendoj se ky ka qenë një orientim politik, komtar dhe moraliti, nuk e ka lehtë, pavërësisht për i tërsnive që mund t'i ben për i faktorëve ndërkomtar, nuk e ka lehtë të heçdorë për i këti orientimi, për i këti qëlimi. Nuk e ka lehtë. Së do t'a këtë, nuk e ka lehtë, po nuk do t'heçdorë, themune, lehtë për i këti qëlimi aj. Ta shohim, thonë se politika ndronë shpesh njerëzit. Me ndërtimin e ti, intelektual, politik të përgjithshëm, nuk e fusë këtë njerit politikës nërë ata që ndronë letë qëlimit. Na kemi njerëzit politikës këtu, në pozita shumë të larta, që brena ditës nëntë herë ndronë qëlimin e vetë. Qëlimin e vetë, nëntë herë në ditë ndronë për të njëjtën çështje. Me gjitha të kjo është periuda më e mirë për të provuar dhe për të dëshmuar, Zoti Kurti. E, natyrisht. Ato, një politikë e tilë me ndryshime nënherë mrena ditës, edhe e ka frymzuar popullin që t'japë votën, t'a zgjedhë partinë e një të rive, që s'është pritë, prej shumë njerëzve nuk është pritë, po populli e ka kuptuar se ndryshimet në Kosovë janë të nevojshme, dhe ato ndryshime, së mund t'i bëjnë këta që ishin, ato ndryshime mund t'i bëjnë këta tritë,
që ishin të mbledhur në lëvizjen vetëvendosje. Së dëgjosja, me aq sa na that, na u duk se juve ju duken deri absurde dhe të pamundura konfrontimet edhe në retorikë që kanë lindur mes Kosovës edhe Shqipërisë. Megjithatë, motivacionet për tensione të cilat i kanë provokuar situatës si këto kanë qenë të mëdha. Një dorë në punët e brendshme të shtetit Kosovës ka qenë një prej argumenteve kryesore që ka pasur madje edhe qeveria e vjetër edhe zotja Radinaj. Ka nisur me idenë shkëmbimit të territoreve që shpesh u krijua ideja sikur sponsorizohej në një mënyrë dhe promovohej edhe nga zoti Rama dhe vazhdon sot një kontradiktë re edhe për mini Schengenin Ballkanik. Ju si keni parë dhe a ka një mënyrë për t'i shlyer le të themi këto mëkate të qeverisjes Rama? Tashti shkëmbimi i territoreve është një problem për cilin unë kam shkruar dhe kam botuar një shkrim i ka 6-7 faqe. Është botuar edhe në gazeta. Shkëmbimi i territoreve nuk është shpikje e shqiptarëve, nuk është shpikje e serbëve. Ta dini një gjë, është i madh numri i partive serbe dhe i serbëve që janë shumë vendosmërisht kundër shkëmbimit territoreve mes Luginës Preshevës dhe pjesës veriore të Kosovës. Janë kundër pra serbët. Ku e ka zënë fillën kjo ide? To. Ku e ka zënë fillën? Tashti ka ekzistuar dikur ideja e ndarjes Kosovës dhe e ka përkrahë edhe ambasadori amerikan dikur Cimermani këtë ide që e ka kërkuar një prej të parëve shkrimtari i njohur sërb Dobrica Qosiqi. Por shkëmbimi i territoreve Lugina e Preshevës, Kosova e pjesë të Kosovës veriore nuk është ndarje, s'në kupton ndarjen. Ai është falsifikim, spekulime janë këto ndarje e Kosovës. Shkëmbimi i territoreve s'nën kupton ndarje të Kosovës, nën kupton shkëmbim territoreve. Ti po merr shqiptar me territorin ku jetojnë Luginë Preshevës. Dhe ti po jep një territor të banuar prej sërve një pjesë territorit në veri të Kosovës. E po ju them një gjë, çështja shqiptar-sërb, nuk zgjidhet letë. Serbia nuk lirohet letë prej mitologjisë së saj, prej historisë saj mitologjike të mesjetës. S'lirohet letë, shkëmbimi i territoreve do bënte të mundshme që çështja shqiptar-sërb, Serbi-Kosovë të zgjidhet për gjithmonë. Ne po marrim territor prej Luginës Preshevës, me shqiptar. Shqiptari janë edhe ata si ne, kemi drejt të mendojmë për ta, për fatin e tyre, jetën e tyre. Dhe Serbia po merr territor me serb të banuar. E shikoni. Po ne dha mali të zi territori ja falim territorët. Se përmendim këtë. Serbia presupozohet të merrte komunat banuara me serb në zemër të Kosovës, të prekte Mitrovicën, Trepshën, disa pasuri kombëtare. Jo. Kjo shkëmbim i territorëve, kjo çështje me cilën do merreshin ekspertë mandi. Po të pranoj ideja si ide shkëmbimit territoreve. On çështje me cilën do merreshin ekspertët çka dhe si. Natyrisht si ide në gjenez ju nuk shko Trepça, nuk shko Mitrovica, nuk shko burimet e ujit që vinë në Kosovë. Jo. On po mendoj për tjetër çka, domethënë, për një vi kufitare. Jo për këto pjesë vitale për Kosovën edhe për ekzistencën e Kosovës, për ekonominë e Kosovës, për zhvillimin e Kosovës, jo. Por ama gjenezën e kësa ideje e shihni si fund të konflikteve. A mund të japim fund një konfliktit vjetër duke ushqyer të tila orekse? Ose më sakt, cila është rruga më pak e dhimshme për Kosovën, me më pak humbje? Po, dhimbja me më pak zgjidhja, me më pak dhimbje. Zgjidhja më e mirë, më e dishruar për Kosovën, do të ishte. Qysh është gjendja sot, ta njohë Serbia Kosovën. Ta njohë Serbia Kosovën. Se një. Nuk do në ta njohë. E shikoni. Dhe sërbet në zajednicën e komunave sërbe, do jenë gjithmonë kali i Trojes për Kosovën. Gjithmonë. Ata me ta do punojë Serbia dhe në vazhdimësi do i sjellë probleme Kosovës.
dhe ai do bëhet ajo zhednica atje. Do jetë ajo pengesa e madhe që e morën parasysh faktorët ndërkombëtar që do pengojë bashkimin e Kosovës me Shqipërinë. E un kur flas për zgjidhjen e problemit Kosovë-Serbi, mendoj edhe për bashkimin e Kosovës me Shqipërinë. Si një rrugë zgjidhje. Si zgjidhje përfundimtare. Përndryshe kështu, problemi i Kosovës nuk është zgjidhur. Problemi i Kosovës është i zgjidhur atë ditë kur të bashkohet me Shqipërinë. Zotëqosja, dimensioni ku personaliteti juaj akademik ka dhënë ushqim dhe kontribut vazhdueshëm për Kosovën ka qenë akademia, shkencat, arsimi, disa prej shtyllave bazike për të ardhmen dhe perspektivën e një vendi. Keni ideuar dhe keni artikuluar shpesh edhe idenë e një akademie mbarkombëtare, që do të nënkupton të besoj trojet shqiptare apo edhe Shqipërinë. Çfarë do thoshte kjo dhe sa do të na vlente një kontribut i atill? Tashti ne kemi dy akademi. Dy akademi, Akademin e Shkencave të Shqipërisë dhe Akademin e Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Mirë, janë dy akademit, njëra me pak, a me shumë rëndësishme, me rëndësi të veçanta, si të them, të cilat shpeshin përdor kështu ose ashtu prej politikës të dyja. Dhe mirën me do kërkime shkencore, të dyja, të njëjta, se jemi një popull jemi, një traditë kemi, një historie kemi, një të kalure kemi, një kulturë kemi, e kupton, një letërsi popullore kemi, një pasuri kulturore popullore kemi të dy. Është natyrshme krijimi të krijohet një akademi e përbashkët, një akademi mbarkombëtare, thamë unë, e shkencave dhe arteve, për një varg arsyesh, për një varg arsyesh. Akademitë janë institucione të rëndësishme, shumë ku të rëndësishme, kurse në Ballkan posaçërisht të rëndësishme. Posaçërisht. Akademia Sërbe, është Akademi e Shkencave dhe Arteve, ka bën shpesh programet politike të Sërbisë. I ka bërë programet që janë respektu, që janë bënë programe shtetërore, pra ka luajtur rol politik jashtëzakonisht madh për Sërbinë. Edhe akademia jonë është përpjekë të luajë në një rol politik me shumë pengesa. Kurse tani thonë, jo, akademia s'do merë, s'do menoj politikisht hiç pavarësisht çka bëhet e çka mendohet. Si do duhet jetë? Duhet jetë akademi kombëtare, mbar kombëtare, e krijuar për këtyre dy akademive. Por në qofë se këto dy akademi s'duan të bashkohen në një akademi mbar kombëtare. Akademia mbarkombëtare e shkencave dhe arteve do duhet krijohej me anëtarë të tjerë, me të cilën një ditë edhe këtyre dy akademive, kur kjo të afirmohet, do të futen në te edhe këta. Tani i kanë do privilegje që i pengojnë të futen në atë akademin mbarkombëtare, këto dy akademie, sidomos Akademinë e Kosovës. Pse ka rëndësi kjo akademi, akademin mbarkombëtare, e para, pse bën programe të rëndësishme për kërkime, hulumtime shkencore të rëndësishme. E dyta, pse menjanon shpenzimet që bëhen në Shqipëri, shpenzimet që bëhen në Kosovë për kërkime, për hulumtime të njëjtave çështje, të njëjtave tema, të njëjtave probleme. A ka nevojë të bëhen shpenzime për hulumtimin e të njëjtës çështje në Shqipëri dhe në Kosovë? S'ka nevojë. Të kemi një akademi që bën një program të përgjithshëm me prioritetet, cilat do t'jenë ato prioritetet që do i hulumtojmë. E sot, e bashkë, nuk ekzistojnë akademit si kanë ato prioritetet që duhet t'i hulumtojnë. Smirën me ta. Pra, ndoshta do të ndikonte edhe në cilësinë e një produkti më të mirë për vend. Sigurisht, absolutisht. Absolutisht. Se do bashkoheshin dije, përvoja të Shqipërisë dhe përvoja të Kosovës. Dhe tjetër, kjo akademi do menjanon të do padrejtësi të mëdha që janë bërë. E shikoni, shpesh në akademi janë pranuar njerëzit edhe me kritere politike, edhe pranohen. Ne kemi në Akademinë e Kosovës, 90% janë antarë të Lidhës Demokratike të Kosovës. Koti kretë kryesia Lidhës Demokratike të Kosovës e ka fut vetën në akademi. Dhe që 20 e sa vjetë, 4 vjetë të Lidhës Demokratike të Kosovës e sundojnë
Akademinë e Shkencave të Arteve të Kosovës, abnormale, jo normale, pra, e palejushme. Edhe një qlirim nga politika. Po, dhe një numri njerëzve, studiuzve, studiuz shkencor, dhe krius të letërsisë të Arteve, si janë pranuar, për shkak se janë shikuar me sy partijak, dhe me mosdorimet e tjera të ndryshme, njerëzve të ndryshme, dhe padritësit të mdo, edhe këtu, edhe në Shqipëri. Akademia në barë komtare do me një anon të këtë padrisit modhe, që ju është bërë njerëzve talentu. Ju, në Shqipëri, është një akademi private, si të themi. Akademia e Shkencave e Arteve. Dhe aty jonë disa studius me nëmë. Plum Gjufi, është një prej historianve, një prej mojeve të historisë shqiptare sot. Pascal Milo, po ashtu. Është ajo zonja që merë i me tërmetin. Me Zoja Luljeta Bozdo. Luljeta Borzo. Një inxhiniere e vjetër. Një jashtëzakonshme. Një arrestuar për mundet. Absolutisht. Merë me mëra, jo zonjë s'ka mund të bëhet antarë akademisë së shkencave të Shqipërisë. E shumë të tjerë. Dhe këtu në Kosovë, kemi studios të njohur shumë, me shumë merita. Dhe kemi pas krijus, shkrimtar e të tjerë, që si kanë lejuar të bëhen antarë të akademisë. E fryti i tyre, po të ishin në akademi, do të ishte i madhë, do të ishin shumë të nevojshëm ata për akademinë, ata do e nderonin akademinë, jo akademia, ata duke i pranuar. Kështu që një akademi në barë komtore, do me një nënë të një varë mangësishe, të keqa, të këqiashe, dopsishe, lëshimeshe, papërgjësishe që janë bërë në këto akademi gjatë kohës. Uroj që edhe kjo ide juaj e të shkoj në veshën e duhur? Po, edhe një gjë, krimi kësaj akademie, do bëhen një basë institucionale. Institucionale, po kryon akademini për bashkë këtë borë komtore, popullit shqiptar, me qëllime të mëdha, kulturore, komtore. Kjo do ishë frymëzim për diçka më shumë. Frymëzim për një të ardhme në të cilën do bashkohen Kosova e Shqipëria. Dhe unë thëmë, është jo detyrë, është misioni qeveritësve e sot me shqiptare që të bëjnë përpjekje, ta krijojnë këtë akademi në barë komtare të shkencave dhe të arteve. Së dhe qosja edhe një kuriozitet i fundit. Një merak i juaj e shprehur ko pas kohë ka qënë se në shoqëritë shqiptare ose në klasat tona politike predominon kulti individit dhe jo institucionit. A do të vazhdojmë të vuajmë nga kjo sindrom edhe me fytyrën e rejtë politikës? Të ashti, e shikoni, në Kosovë, ende nuk është përcaktuar zgjedhja, modeli i shtetit. Jemi shtet liberal, a jemi shtet social? Se dim çka jemi, a liberal, a social? Në Kosovë nuk ka sistem të vlerave. S'kemi sistem të vlerave. Asë në Shqipëri sistem të vlerave s'ka. Jotë mirë fili s'ka. Tjetër, antarë kryesor i shoqërisë nuk është qytetari, duhet tjetë qytetari. Pa antarë kryesor i shoqërisë është antari partijak. Partijaku, e shikoni. Pra partijaku është qytetari kryesor, jo qytetari, duhet tjetë qytetari. Shikoni qëfar abnormalitetesh, qëfar gjendje e pakuptushme, e palejushme. Se ke përcaktuar shtetin, nuk e ke përcaktuar rolin e qytetarit, e kuptonë s'ke sistem të vlerave. Dhe tjetër, në vend institucioneve, që s'jën stabilizuar, sundojnë individet. Individi është kryesori. Dhe unë në do shkrimet mija i kam quajtë sultana. Sultanat e sotë në bashkohorë. Her sultana, her despot. E jo e duhet institucioni. Pra, demokracia funksionon aty ku funksionon institucioni si duhet, jo individi si individ. A kemi sot shpres për të shëruar këto simptoma? A ka më sultan Kosova? Krizat politike shoqërore në Shqipërinë, Kosovë, janë pasojë e kësaj.
e sondimit të individit në vend të institucionet. Se të qeveriste institucioni e jo individi, si individ, atër këto kriza nuk do egzistonin, ose nuk do zgjasnin sa po zgjasin. Të dhe qosja, gjdo minut me ju është privilegj, unë do t'ju falendroj edhe njëherë për knasin që në dhatë. Faleminderit, edhe unë pata knasi të bisedoj me ju. Faleminderit. Ju dishroj gjithat mirat, ju dishroj sukses ju, kolegëve tuaj, dhe shumë sukses televizionit në të cilin punonit që unë e shikoj me kujdes vazhdimisht dhe me shumë nderim. Faleminderit për kohën që na dedikuat edhe mesazhet e rëndësishme që na dhatë. Janë trashëgimi. Faleminderit, edhe unë ju falenderoj ju.